Miliona votues në Turqi kanë hedhur votën e tyre në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Votuesit kanë zgjedhur ndërmjet presidentit Recep Tayyip Erdogan dhe kandidatit të opozitës Kemal Kılıçdaroğlu për një mandat 5 vjeçar. Erdogan deklaroi se në demokracinë turke, kjo ishte hera e parë që dëshmoi një votim të tillë në dy rrethe në zgjedhjet presidenciale, me një pjesëmarrje që arrin deri në 90%. Por sigurisht, kjo është hera e parë që jemi dëshmitar të një votimi të tillë në zgjedhjet presidenciale në demokracinë turke. Nuk ka asnjë vend në historinë botërore me një pjesëmarrje të tillë që arrin deri në 90%, por Turqia e ka treguar pjekurinë e saj demokratike në mënyrën më të mirë, tha Erdogan. Ndërkohë, qytetarët në Hatay, Osmaniye dhe Adana në Turqi, si dhe në zonat e tjera të prekura nga tërmetet shkatruese të shkurtit të këtij viti, dolën në vend votime për të votuar në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Transport falas drejt qendrave të votimit organizohet edhe për qytetarët që janë vendosur përkohësisht në kontejner dhe çadra dhe që nuk kanë mundësi të lëvizin deri në vend votim. Gjithashtu, qytetarët që nga orët e mëngjesit mbërrin në shkollat në Osmaniye dhe në Adana. Balotazhi i këtyre zgjedhjeve u caktua pasi asnjëri nga kandidatët në raundin e parë të mbajtur me 14 maj, së bashku me zgjedhjet parlamentare, nuk arriti të fitojë shumicën e thjeshtë ose më shumë se 50% të votave. Megjithatë, Erdogan kryesoi në raundin e parë me 49.52%. Alianca Popullore e Erdoganit fitoi shumicën e parlamentit prej 600 antarësh përballë Aleancës Kombëtare, e cila përbëhet prej 6 partish opozitare.